Qysh këna pitë flajnë, bre? O, e pas ta pas qofën keq, bre. Hë! Rivka! Rif! Ku je bre? Ah, Qa u bo bre si të syhesh? Si, ku e pas na pas? Stres. Qofën keq që të bre? Qa po thuj? Uh. Qa me të bo jero vetë që të, qa me të bo? Shko bre merr maj byrek me mish e një jogurt që aty se më ka ronë, huj. Në qa besë? Byrek me mish edhe një jogurt. Po është në furrë që aty. Kejt me shku me lift një, a? Me lift, në me shkua mes me kom. Sa për me interesë me ma hypë ti në lift, a shka kom? E ko me morë besë byrekun, a pe dhe ku jem. Po na s'jena në banesë të vroftë zoti që krejt jetë shklues. Ku jem? Pa në koton jena ardhë, more në koton. Koton? Po e për në koton. Po kur jena ardhë, ej? Qysh, kur o lohe, lohe, lala, që ka flet, këtë ka këtë suek, në rështë. Pasha zotin. Prom jena ardhë, prom, o besa ke harrua, me autobus, jena ardhë prom. E pi prom shi shtu flajt unë ma. Pasha zotin e ro, sikur i coft veni, s'ka levrijet. U, ri, që ka lëgju e t'jo këshi, në banesë, vallahi. Jo, more prom, je morë me që ato të shtohet dhe gate. Hëj, drisë që hongë, bre. Kështu po unë rëngë shaj pite me kës. Qa po thuaj? Lapi, lapi, gjysë të psi e shtë se ta mronë huj byreku se. Ta koj ke, a? O, fort, A shkoj ke kështu lesën? Ua, veç, një, një copë pite, një lugë kës, veç bëj keq ngrëç të poshtë. A, ta ka kojt, peshe që ta pas ka kojt, valla s'ta ka kojt dhomi sot, në kotën je ma besë petrollue. Pa, në qa që jem ka të bre, po s'gjo, s'gjo në kështë Po pe di që jetu ma sill, po s'ko mill besë, më shumë ta qitën e pe di që këtë jetu e sill këtu pjetja, Qa po silli bre, qa jetu thonë bre? Që këtu fërë jetu e sill, s'ko mill besë, s'ke vallo ta kësha qirë. Nuk jam të ta sill, po po të kallëzoj qa kesh të po unë dhe qa ta tash problema byrekun. Nëse shkojmë kësmet zot Allah, shkojmë o të boreku. Kisha jena në banesë, për qa jena orë bre, se ku më harru bre, se ka këna trullu më krejt të fletë. Qysh mëre për qa, për qa u bënëm na fësë bënë la hëpën u të pos, jena orë mëre me mill, me lirote, me mill kepte. Shkoj djeta. Po, po, sha. Do ka rrot, Qua mo, qua se të të këshyre serja, që shkoj, për sa zë të shkoj. Sa, sa hati ej? Këshyre mirë së su hati. Ku, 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 e pse s'u ke thirrë ma herët, o, oj? Për sa zë të më dhimë të që shkar hatë, o, bes. Me të dhimë më kështë në resë krytë e kësha pas qofën keq të që të po më që. Po shko të me të prje kur flenë, Allah hine të e ditë s'fa njeri jem tranun aty me mroma mi fëzlu vesht, ma ju e lyke pas. A nga po qohën, bro? Vallahi po qohën, bes pja, pja nisëm se Hollë këtë kepë ju këshën bi, pa sa zëtë e tha djoli na që kështë bo kepa. Ne kepa tha që kështë bo. Ne ka ka bo kepa. Qa s'kepa që ashtu për ka dhe djoli. Kepa shka për pjetë rifë që ashtu nuk shka kepa kështu. A ne dhe bese me bo me shti dhe mrapsë dhe që ashtu del, për qua laj. Mos ke po në i kastravez dikun. Që e mëre besë, që në di se që shto ajo, që shto dele, ta në dolin, ha që allaj që po më shte me hidh, logavë. Që e, që një më zë, që se knoqje. Je fshi, krejt. Ha, haj. Që bën peshe vetën që jetë më hiq. Sa të jem të më shtive valloj, nëse, ha, që e pëse. Unë, unë me lirota. Tu ka karani mëre besë, tu ka karani, kua, kua për neve, kua, kua. Huh. Huh. Na shta që kulis na pak se mu pas ka këqit trupi rif krejt. Pasha zëtë e knosh. Oh, E knosh je. Ku që pas na flajt si nuj bre. Pa në është se vallohi njeri në shpit vetë. Edhe Po e po shoh trua pe Qajo bes. pite rif me zhek se gjysë të psi E e hom. hongra unër. Që. E hom kësmet zot Allah dhe ato Aq. kena me hongër. Ha. E, të ka mirë që ka poshtë. Nja dy lek kep me t'i bo, e një për speca me lonë skajt aty. E që ka me qitë patligjonat, e ku mu ti me të bre? E hongë shi 700 po me kam pa fole, brone. Rivka! Vajri! Kur u ktheve bre? He nga në adresit. Po që bre i erdha se kur su rahat të jove krejt, dyja se ka dzëve që po vjen. Lefko, që lefko. Hy, ku zë shky aj gërmaz një kere me hongër. Pas që ndreshën, lefko, lefko, lefko. Së hajri ti, vallohi, veç që na ardhë, hajt, lujna që të. Së hajri ti, pse jemi. Hm. Hosh Rizanin e Zotit ku me jete? Që është bre ku me jete, a qa pa thirë dy jasë, pa i ka dhe lefka, lefka. A na nesëm bashkë me orë që ka? Po unë bre shuj se ishtina do drunë kuftar. Fta, fta, pa shu shu një farere, besh pa sha zëte. Bi marri losken. A se mëra? Unë e kisha që ka në lastik. Kë nona ja, vallo, he maro, kë jetë vesh me men, pas me konë këfe. E që marre bima? Ku, ku, qështu me të hupë nërë sy vesh kjo? Haj me dete, bere ma që pak shyrë! Që që shkon, që që shkon si kun me rre 7 vetë stupt. Shuaj bre se s'to nalë gëja se të shka pasha zëte, dhe shka zahere bes njërta. Dhe shko se kërkër të qatë një, shko se që të Se po flenë shplut. Në fa, që është po flenë shplut, ja nga në shebe, në së kërkër të rëkë një, shko se... Që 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 ngre zhak. O më dhanaj, ha. Që ta pruna se vallohem ke zotet. Ha. Mire ka. Ha. Që do m'ja nisa, sa do me boa, sa po do me marua. Mas pari që shpeshon e do m'ja nis me rrëzak shpinën e stone, shtu me ta koptis tap. Qa pa, thuaj. Me ta do frymen tani m'ja nis. Që tu thash pi që tu i të që ka, Pa. e di që është një, një lek kep. Pa. Që tu thash mi lënë për dhe speca, Pa. e apet kep që knej. Që tu. Pa. Që knej që shtu. Që tranë, që shtu aty Pak lixona që atje s'ka e veç i pak lixona taj me bo hije knena. Po, vallohe, këtu ka ke kujtu mirë, ku janë hudra të i vredon, pa hudra s'ban se na nalë pe kem të syenën, pe kem nalë po qyhet shpesh, ku janë hudra? hudra se i qëtë beq, u ka pa vi me lonë se kush të rrej, serës, vallohe beq. Ku, e ka me hinë serë tani? Pa që atje kjo se që të i bjesë të rëpë, që është pak. Që shtë? Po. Qa ato? Unë e thash me lonë udhën për serë që tu, që sajnë e ty. Ane, ane. Me hi mrena. Ane, ane, hajt grahe që duash, veç pasha zët e pa hudra, mos na le se kush qysh na me këtë. Morë, unë e bëj vanin ti, po tani mjell hudra, mjell qatë dush, po të shko kështë. Shko pi marrë pangjikun, hajt sa hura. Qëra pangjikun? O, zët sot, kërkesat e ka. Mirë pangjikun, bre, mos murmure. E, ku, e në unë që ke, vallahi, bilahi, ku, men që keqe. Ah, ah, që kret po del, a, virë, vëca, virë, vëca. Nëzë vallahi edhe vetë, ka këna këqit krejt. E, këty në herë, këtu bëj kësa kastraveci, sa speci, sa. Tash veç hajt, sa mos me thonë vallahi se, s'ka këna metë për gjonë dhjetë zëtit. Ha, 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 ha. A je lodhë beq? Jo, fort jo, lodhë ti. Ja, vallohe ka pak, a ki, si gati. Ku bre vetë gati vetë se e nisa bre. Qysh pa dhe së qërvesh, pa sa zëtë së qërvesh e halë dhe së të dalë. A halal të kytë. A mi leqë të? Kanë. A, a, pa, a pangjikun? A, pasha zëtë dhe s'po guxoj me të thonë, e ke shumë harrun bunes. Kom bre këna harrun bunes. Por po gjekon, ku, ku, dona. E po ka muti pe bëj gati në këtu. Pasha zëtën edhe thash vesh, po më tharra naj zanë qysh e kisha harru, u po gjekon. Po pasha shpirtin e nënës. Kofsh me ti. Ma do dhe fërë, me na bjes. Po sa u bo, bre? Kuku. A në krye të rosha? Rif! Rif, ka dhe sa për hajgore gjuva, bre? Po e Rif? O, qili sytë ti hap dhe si sytë? O, sa më po. Qili sytë, mëre? A, u kështë noli, strujnë. Nuk e kanë nolë, po e kanë shtrajtu e thanë strujnë. A, drejtë si, unë kësa ta. Shumë se kishe të myta, ma se kur ta, ta kërsas guri ta do të fytë. Mos më shti hava aty. O të zanës dhe drejtë që me qa më re. Me bo, si me qa tash, se e ki sefte që po të gjuj. Atë mos më shti hava aty. Që i me harruar panxikun me dy sytë në bëllë, bre. A ko i po të sytë edhe të thash një mi herë mos harrasen. Oh. Ani po ku shkojnë ata me marrë që të në nërmeni morëm edhe huda se pas kum harru me bli. Ani, E mi elëm për e herë. Hajt me bëj gati unë e pra. Hajt. Kishe të myta me drejtë si ti. Fryma ma E thët bark mishtine. U të zanëft, të drejtë që të zanëft. Pa ju kallëzu djemve që ma ke nolë frymën se lo. U jora bit dyrë në reja së të mërmërëf ta kolt. Oh, oh. Ku, ku? Kërë ka e myti. Hyë! Pa, bu dole me gjupat, ai zoti thojnë dora Terezis, ko me i ka ronë kryn, vene kësha lonë. Tani mule të lashe djem që u bo, të shkru gazetat e lajmet e në burg në pleqnijën. E, lëp, e birë, po mos luet me duar, bre, o, besë. Janë bo do vjetë, bre. Shyqyr që pështoj, vallo, e thash e myta, s'livrit ke heqe nga në adresit. Ku, ku? Që është të gabon njëri, hajt tani haj, i rosh pishman, biri pishman, hamër, shkoj aja. Hej, ku, ku? Me men s'ko, bre, pa shans, zoti, me men s'ko. Ma qëre kërë pranon njëri gabimin në gjyqë të kestit. Rif! Ua, Rif! Rifko! A i erdha bres, ma lem rahat Allah, hile lem, se kur qysh jam veç pa më sillet. Qa Allah hile, se harrova me të vetë pore. Hej. Ma se po thu mill s'ka. Haja, ty e me s'kem. Po hargjua. E na shku në sheher, ma millës pa letë, se po hinë me të e banën bërbot. A hisha si trosë është ta? Pa shire me dhe se kem luan. S'kua. Aj, me det. Po që u bua, bes. Po ti kështë pas bile një dy kila mill, me thash një bukë nore, me qitë me mkaron, hëj me një herë në bukë nore. Edhe kjep të ndonë boshe, e kështë në gjy. Të kështë pas edhe do djallë gjy sa të kështit. Au, se Po e ri, mos më thuj ti mua të kështë pas, që kështë pas, po të kështë që ke mundësi. Edhe një dy speca se të kështë maru do lang, e kështë në gjy bukë nore, pastë ta kështë shkojt. Au. Aj, me det, haj s'mashtini tërpin. Si e shlirë, valla. E do lesh me qa, bet? E di, po nuk thira me malu këtu, thash, po të këshyrëm qa janë mundësit që mundëm diçka me bo. A në që po nis na po shkojnë kompi bli do miell, bro. A po shko bre të shitore që aty të balia me të dy kila mill, që të i buknure. Ha. E tani që ashtu në i kip të ri. Po. Na, a jem do speca më do këtë një kurë, aty. Po, po, që ato do speca të si në shkallë. Që aty edhe i përrit një 3-4 vu. Qa po thuaj? A di kështu edhe që rëtullën i rreshk. Po, që po thënë sen. Po, gjuja do krep, sillë jau. Po, ja sillë për mësysh. Ah. Ha, mos deshtë edhe në kastavet se ka harru se ko dhe do kastaveca ju në. Ko kësi kastaveca tërshia? Po, po, ko kastaveca, do lok në shmi. Edhe do lok në shmet një tegër lok në tërshi. Po, pse s'po ka gjë për zotit dilimristën e kështë s'ko kur gjë? Ta në të mirat janë. Hajtë që ka sa hura për mas e di që bre? Qysh e ka hitë? Funim ka ro, di qysh që thëjnë. Po, po s'ki faj. Hajtë sa hura. Se nomën e bone. Hajtë më së më nërma se gjuja për të lojë. Ku, ku nona je? Brevën e ku. Qërë qa po të thamë? O, Rif! Hëj! I bona mu dorëzat që tu. O, dreja që duhet ti hongë. Qërë be qa po thamë, kush mos të posë brevën. Që kë veremoni rifadjet, që kë bje që i të brevën e ko. A në shka blej miell. Se pa shkon brifa, sa këtë ku me ditë ku mi ble rifa, miell këtë. A më zënë, a ju më ronë me dy kra, me fyme, ma ka nolë. A pasha zëtë e më shku, as ta ka ka kitë këtë dhe me thinit kër pa ta rifa, edhe mos më shty. Se sa hyra në, ta baj, që? Me kona të fol, more. Resha lyë që kam ko sallote, ko Haj, lopna, me ko dhe. Sa ko gastravesa, pa ko me mor, po pasha zytëve s'po. më. Garant e ka Se qysh thirrë po e më mira rrihet të po zeza në zemra. telefon. Me mujt brevën dhe të zborë këtë jashti. Po ke fa zullum qori kur se la Po hajt e rif tash, hajt! Erdha! Het qafën e thef. Shka lif? Po lif a ka mës? Lifën rëktaric? Pasha zëtë të shkëva, as ja bona në ta që të kam unë dere sa të bohët sa hoti këshim shku në dugoj. Lif, raktor papore. Leshi raktor lë shkem. O myhti me atë basa një shkun ma ka qu po më ngref lanë. Shka me miell. Lifa miell, lifa shoti, lifa dru, lifa stëpc, rifa guar. O, zot që më dënëve me këtë njeri të shemtuem, me, me, me këtë njeri të smuat në krye. E ca ka të lësh çka jam. Ty be 300 ty be përrish të perraj. Jëm konë dugoj pa për të lësh çka jam. Vesh me natë që po sjell. Mm. Sholla më rëzë që atë cyf, cyf, e shë shpirti shtap katë e pësht në dhedrën, se se ka ka ki dhome. Ha, Po më duket që tash u bo tamam. Qori se sa s'u doli trenti. O, nonë që më ka, më ka zanu, o e zanëf, zët e zanëf. O, në me dë krahve, thërjuma pa më ulet. Me te morë edhe në qëto. E me ti kojt nonën se po përtoj me sho. Me te o. Me te ronë me, me dë, në rrës të shpinës me ro. Me ro ftëreja që më ka zanue. Ha, Hë. Ja, vyti se një farë ere, po fryn. Hë. A, kur të bohet tash buknërja në nxehtë, po t'i nxirrin ja katër kep që tu kërk, po po më duket pisho kur t'i nxirrin krep, krapi, krupi, krapi, krupi të kënaqin bre, buka e nxehtë. Ty bes po dija mi marrë që kënej shumë atë vogla, po jo, ty be jo që tu do mi nxirr një, dy, a tri, a katra, se nga spanaqi ma të shesh me këtu. Ves ditë bëhet që ajo bukë nërë se kam me të rrasë do bukë, si gjoja. Ah. Po me ajo, ajo, ajo s'di mu këthyje tash. Ja. Për 2 kila mill një sahat. Cile dere se dul floka, be ka ke Jo, për që pjek, ke fare ere po fryn. ka ke pjek, i kënoqe, masha, E morre. E Çka? morre millin. pasha zë të jetë, në zot bon ma be. Se jo? Pika së shmet, pik, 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 s'ke së gjonë njerëzit në dugoj. Ha, Qysh bre pika si shmet që e të thonë e ri? pasha zë të qashtu ta e ka ble. Ha, e veta djolin e Shabonin, tasha djoli, jam thuj bo, s'ka be, po të rifa, thaj s'ko do, o shit. A je sigur që e konë shitore e ri? Qysh me se gote Shabona në dej tash që jëm tesh, Allah, hire jëm tesh të shku. Qysh bre kur o shit ka shpejt par dje bre fosh plot milli shkon Pasha aty veç i zot. palejshin thos tap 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 din tavan. Vëllo e ta do dhe kanë marrë, e kanë marrë, ta krejt këta ma holla, kanë marrë, be se hoku kanë fëmijë shumë të hojnë, ta shumë dheshën. Zoti zar po bon gati për lufta, çka ka pse në Gjermani po thonë që ashtu kanë ble harq. Je sholla. O ju jo po ton tha kishin qitë buknëre. Krejt. Se Po qysh- ku ja qëllum bre tonë sot buknore me Kishin qit? qitë buknëre, tha se ishin rrit me kep e me krejt, të bëjshin tha dolange pe gjyshin bukën tha me kep atë krashke. Pasha zyt e Se bon. se di unë si të knojë, se s'ti kallzam. E hera dhënë ka shkesha vish ke Unë buknëre. e bëjsha plan, thash i nxirri që një katër kep, nga çpanoci, thash ma Ah. shumë vinin, ngjynë krye pa ty trek, buknërja e nxehtë, krapi, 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 i nxirrin hama, ma hanë kep thot Ja tash. nuk hohen. Qet po më duket, ta zë po më duket, po shoh po shoh me hana ta bo. A më duket kja po të Po shumë. të ne fiqe, thuja mi 2 kila mill e ta bim pisheri atje marr dikun unë ja bi. Hajt. Sa zëtë dyrt e së mshel. Dyrt e së mshel se këtë rani kësyra se të di çka më Qa këshyre bre? I prek sa këtë ka shkesha sa ka ke këshesha sa më sa koshto një ke mshel e së dyrt. Po ku janë shku bre ata po, sa të kishe janë? Pa sa të vikend shkyen të nonat e vetë aty. Lloj ballino ti bën vjen. Pa qa me po. Ha, tash as kam takot as bosh që me bo bre me po të Arifi që ish bo Qa po thuaj? në lastike për jashtë, wallahi. Ai Pas me monja kon- bes, oj Qa, ai monja, mo- dur të prurune i Qa koaja. ka ma shumë ajmonja se ti? Pa qa me bu, ajo me gjëns, Kur me të pak livdojnë ajmonën, po tha me zëja, ti po thu kur gjë. Allah. Se lëshoj udhën unë. Shuj se pak meri o ti, dhe që të katër vjet mas me ardhë, shuj. Hajt, hajt mos e mbledh, se ti e ko meri, po sen s'ke bo kur, mos më shërë Era buknore të ardhë. Qysh? Era po vje buknore. Ja, po ma shti cocin mund të asha qka, era buknore. Qashtu po vjen. Ku po vjen era buknore? Mu që shi këshëm hangër këtë fletë, këshën kasit ngërë. Mu e hangër shkryt tatë, ti ha, që ma shti në tërpin. Ku penin, ka po vjen era, vesh po më të. po më duket sikur pej Bekaviqa, pa një e beq. Wallahi pa shku me jav lyp do se la. Allah, hile që të ka hile. Wallahi jo. Allah, hile që shuan se që tash të shkryena, dolëm dika Allah, hile që shuan. Jo, mre po që osi gjoni qëp me madhon se ty be tërpi jam hinë. Jo, jo. Jo. A je sigur që është e Bekovica? Qa të era po njëhet. Wallahi po që tash ku me jav lyp, me thonë një gjysë buknore, tani jau kthejmë dy bukë të furrës kur të vim për sheri. Haj, me dhe të haj. Ku ku marrë besh? Ah. Asa Jam shele se. Jam shele. Të ngrënë dres si pula është po hinë. Hajde, Sen hajde. s'lon aty. Ha, hajde him. Hm. Allah hile besh posha Allahin që s'shkon. Ku bre Ku mos be ka vetë mos shko por. Se mërë mos me shku? Pas fyrë unë me grutina mos shko Allah hile Për qa mu të s'pol ti me grutina, qa keni? A mos shko se një herë, ja pa ta lyp tri shtipolka, tri shtipolka mi shtre tesha s'mi pa t'jep. Mos shko. E për tri shtipolka e ke që unë ti s'flet me Kom qu në rëse, kom qu je hunë, me kom qu në rëse. Hë, edhe zë shyqyr që s'je me bark, shyqyr që s'je me bark, se kur të kesh dolë buknërja, ne. Që je po thonë e rip? E ja kishe shpu buknërës kështu birat, e ke po që ko buknërja birat, me peroni. Me peroni, o e shë, po më duket po Ja të me qëllim, po ma bë që është më shti tërpina, qka? Po jo, mërë për tërpi, po shyqyr. Po shyqyr që që jam me yzer, se me shejë më kish dolë. Shyqyr o zot të losh, na kështë buke, dyja kishën thirë, ej, buknëre, femën të kish Po po dolë. këshër tash edhe në plesnini jam, tash në gjithë Tash në o zot e buknëre. gabjes femën, se buknëre, po të ngënë se femën, oj buknëre, oj nyre. Po pasha zoti trosh. Ha, hajt se Veç shkyeva. të kallzoj. Hajt, inshallah, po të hebreva, përthefsh. A di qa bën? Hyj. So sa hëdi? Shë. 15 një, një e kena autobusin për Fushë Kosovë. Hajt. Po shkoj po të qepojmë që bo, po vdek të jena të na dalin sytë dëq, edhe kthehëm taj qatë mundën me mrri, sa tash dita u zgot. Hajt. A mua në shmu më marrë porosit dhe sallot, se dysysh langu më shkoj ke veç ta luisha se kjet. Edhe sallotët i djolë, po kur shkojmë aty më ta parasiti? Tani, edhe në jo pe që koha, din se këtë në herë, a më duket era, po i vjen, që shonë tyva, hajt dhe qofën se shkëva më vesh. E çka vesh të shkojmë? Ku, ku e çfarë ditë, ori na orë katën, s'kem që ma hungër, duhet me shku në sheher me hungër, me orë apet katën me punue. He, se e këna bu në veti, ty bëni ka bukush. Për budallak mos me lonë do miell të me të qit një bukë në ore. Hajde mos u vano bre! E që është pasha migjen, të sumet, këtë të sen, veç me boa si farë. Qysh e, qysh për e besit gjithë, po harre që a kanë problem. O Arif, sho be qa fshis, sho se ty be një të bo sen, bo është. Gëtë, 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 gëtë. A ka dole vallë, do, me fyën, fyët, je pa, ha! Një mama bre se ti me atë nga ndresi telefonit të nditën që edhe me miradin që po flet. Ha. Qa duhet me bo në fund? Këtë fund? Po. Me shtu venat me ro me fjetë, kësë me zëtë Allah se t'ja jep. O këshomi. Oj, qurë. Fund videos aty në Youtube që duhet mas kur të kryet video me prej ka të farë. A vallohe, vesh pa më ngështa në besh, pa se di unë, të rë djolën. Të rë djolën, se vesh pa më ngështa. Haris! Po e vërbat që të. Gëtë, gëtë, gëtë. Qa duhet bra, dhe aty që në Youtube që duhet me prek ato me të kuqe që është ai qysh e ka emrin ajo. Subscribe a? Sup edhe skrëp e bëni aty. Qysh subscribe, që i të thonë babgjysh? Po, tha subscribe. Subscribe! Subscribe, për i thëtë kë. Shë po thu sup e skrëp, vallohet. Edhe gjermanisht. Unë e di o besh për i thëshën u boneren. Mos harroni ju që jeni për Cili joshta. njeri bre që i të thonë? O ju e bre njeri, ata që janë për joshta me prek me bu u boneren. Ah, U boneren. Gjermanisht ka ka ajo. Gjermanisht. Gjermanisht është aboniren, ju që jeni në Gjermani e bëni aty aboniren edhe tani vetë YouTube ju kallzon kur të qesëm në naj video të re. Edhe edhe djoli po tha që është të banë sup edhe scribe, Pasha zote. Po, sup edhe skrap, po. Bane, mos harroni. E keni aty me të kuqe. Po, me, me të kuqe. E, të kuqe e keni po thotë aty. Po, prekne, mos shëtoni, prekne së në qësh. Pa, pa pore me bo ajo? Po. Pa pare ka kam me bo. Mos harroni e bo subscribe. Arif, Hej, kush i shkymi dritat bre? Dha drita bes. Jo, ma paska, mi paska mshil sytë me plestar kishe u bo terr. O, ai shirë po qu se është. Tash të mos harroni, e bëni subscribe pa qu. Edhe u bë njerën, mos harroni lëke se valloj pa pare është të besh, po thot djali pa pare. Edhe na shyhe neve, kanë më kënaq, dhe kanë më kënaq. Se, s'po mu ja centirat kjo, se kur s'ka ditë m'ja centirat, a din? E, centirat ja ty. Pa e fëllesht.